lassen. Përshëndetje. Të dashur nxënës, ne sot do të ndjekim së bashku disa nga momentet më të bukura që kemi kaluar së bashku gjatë këtyre 5 viteve të ciklit cilor, momente të cilat do të mbeten gjatë në mendjen, në zemrën tuaj, në kujtesën tuaj. Le të ndjekim së bashku në monitor. Ju u bët në sytë e mi të rritur, kaluan kaq shpejt 5 vjet. Nxënësit e mi të dashur, më kujtojnë si sot fytyra tuaja të pasigurta, se si do të përshtateshit ju në kërrugë nxënjen e gjatë dhe njëkohësisht krenare, sepse trashëgonit genin më të mirë të qytetit. Ju përkushtova punësime me gjithë shpirt, pasi unë kështu di të punoj. Ne kemi pranuar punën më të vështirë dhe se të bujkut. Fara që mbjell ai i jep frutat për një vit, ndërsa dia që mbjellim ne rrezaton te familja, te komuniteti, është atë dhe u nesër. Gjatë punës me ju kisha një sfidë. T'ju bëja miq, t'ju edukoja për jetën, t'ju përqafoja si fëmijët e mi, t'ju jepja dorën mos rrezoheshit e mos bënit gabime. E ju, fëmijë të dashur, e zbuloni botën me sytë atyre që ju duan dhe ju drejtojnë. Unë pranova të isha udhërrëfyesja juaj. Kam disa fjalë zemre për ju nxënësit e mi, të mirë, inteligjent, të dashur, të bukur, të përkushtuar, të sjellshëm e të duruar. Kur shkel pragun e kësaj klase, ndjej ngrohtësi. Një vështrim të vetëm hedh te ju dhe shoh një fushë me lule plot me ngjyra. Secili prej jush është një nga lulet më të bukura që më keni dhuruar, ndjesinë e të qenit nën, shoqe, motër dhe mbi të gjitha mësuese. Jemi të vegjël e të pambrojtur. Në këtë botë kaq të panjohur. Shikojmë njëri tjetrin në sy dhe friksohemi për rrugën që duhet të ecë. Atëherë, e vetmja gjë që na vjen në dy është busulla jonë, është mësuesja jonë. Ne e cëm bashkë nga dalë me zgërmave, numrave, historis apo njësis. Mësuam shumë gjëra të reja dhe nga dalë i dham një formë botës ju donit të mësonit. Fëmi, bota dhe jeta jo gjithmoni janë kaq të bukura, të thjeshta, fush me lule, por përdorni fjalët që keni mësuar për ta mbrojtur dhe për të mbrojtur ata që nuk kanë forcën tuaj. Po afron momenti final, rrugët tona këtu ndahen, por mos haroni që unë jam këtu, gjithmonë pran jush, për një këshill, rrëfim, përqafim dhe ju dini ku të më gjeni. Udhëtim të mbarë, fëmijët e mi, një falenderim i veçantë u a dedikoj ju, prindërve të nderuar, që më besuat fëmijët tuaj në ciklin më delikat dhe shumë të rëndësishëm të arsimimit të tyre. Ju që u qëndruat pran fëmijëve në çdo çast dhe fal bashkëpunimit me ju, ne i arritëm qëllimin. Mësuesja ju do fort dhe ju uron një botë plot me ngjyra, ashtu si ju e dëshironi. Mos e ndalni punën për asnjë moment, mos ndaloni të ndërroni për asnjë çast. Do më mungoni shumë. Mësuesja juaj, Donika Çuçalla. Dhe tani disa fjalë të mbrota dalën nga sirtari i zemrës sonë me shumë dashuri për mësuesen tonë të shtrejtë, e cila do të ketë një vend të veçantë gjithë jetën tek ne. Mësuesja jonë, një model i saktësisë, dritare mençurie, një ylberi i dijes, e thjeshtë deri në madhështi, jasemit dashurie, pasionante palimit, një aset për arsimi fjerat e më qera. Ti na e mbush zemrën dhe mendjen plot. Të duam shumë mësuesi.
kërkuar të vi një dalgë plotritje ime. Përshëndetje të gjithëve, të dashur prindër, në festën tonë kemi të ftuar dhe drejtoreshën e shkollës së bashku me në drejtoreshën, e cila ka dëshirë të thotë dy fjalë urimi për nxënësit e klasës së 5C. Uftoj. Përshëndetje të gjithëve. Nxënës dhe prindër të nderuar, ju uroj mirëseardhje në këtë festë kaq të bukur të organizuar nga mësuesja Bona dhe fëmijët e klasës së 5C. Unë ju vlerësoj shumë ju si prindër për bashkëpunimin që keni patur gjatë këtyre gjithë 5 viteve dhe shpresoj që bashkëpunimi juaj do të jetë edhe në vitet e ardhshme. Ju uroj shumë suksese fëmijëve në rrugëtimin e tyre të gjatë të dijes. Suksese. Në kujtojnë si sot fytyrat e tuaja të pasigurta, se si do të përshtateshit ju në rrugën e gjatë të bukur të dijes, por njëkohësisht dhe krenare, sepse ju ishtë përbonit genin më të mirë të qytetit të këtë. Gjatë punës me ju kisha një sfidë, t'ju bëja miq, shok, dhe mbi të gjitha unë pranova të isha udhërëfyesja juaj. Një vështrim të vetëm hedhë tek ju dhe shoh fytyrat të qeshura dhe një botë plot me lule shumëtyrëshe. Se cili prej jush është nga lulet më të bukura që më keni dhuruar ndjesin e të qënit nan, motër, shoqe, mike dhe mbi të gjitha mësuese. Po afron momenti final. Rrugët tona këtu ndahen. Por mos haroni që unë jam këtu gjithmonë pran jush për t'ju dhënë një këshill, një rëfim, një përqafim dhe ju e dini se ku do të më gjeni. Udhëtim të mbarë fëmijët e mi, një falënderim të veçantë kam për ju, prindër të nderuar, të cilët më besuat fëmijët tuaj në ciklin më delikat dhe më të rëndësishëm të arsimimit të tyre. Ju që u qëndruat pranë fëmijëve në çdo çast, në çdo moment, dhe falë bashkëpunimit me ju, ne i arritëm qëllimin. Mësuesja ju do fort dhe ju uron një bot me ngjyra ashtu si ju e dëshironi. Mos e ndalni punën për asnjë çast, mos ndaloni të ndëroni për asnjë moment. Do më mungoni shumë. Erdha pran në shkollën time, mbaj në zemën një mall të madh. Në mes të nxënësve përsëri më del mësuesi im i parë. Ne u rritëm dhe kudo na gjen sot në përat dhe fjalën tuaj shpesh kujtojmë. Mësuesi i parë ti e vërtetë. Mësuesi barë, më mësove apë të zërë, që të bëhen djali barë, dhe me gjak të ambroja ven. Saroj mësuesi barë, më mësove apë të zërë, që të bëhen djali barë, dhe me gjak të ambroja ven.
Erdha prap në shkollën time, mbaj në zemër një mall të madh. Në mes sensve për sëri më del mësuesi i mi par. Ne u rritëm dhe kudo, na i gjesot në për athe. Fjallën tuaj shpesh kujtojnë, mësuesi par që e për ne. Mësuesi par më mësove a më cenë, që të bëhen djalin par dhe me qak të mbroja dhe. Saroj, mësuesi par më mësove a më cenë, që të bëhen djalin par dhe me qak të mbroja dhe. Staroj, mësuesi bar, më mësove abëtësanë, që të bahen djalin bar, dhe me gjak të mbroja dhen. Staroj, mësuesi bar, më mësove abëtësanë, që të bahen djalin bar, dhe me gjak të mbroja dhen. Fëmijët kanë përshkruar rrugëtimin e tyre në këto 5 vite. Leti të gjojmë. Ajla. Të dashur prinder dhe fëmijë, po vinë në ditët e fundit të rrugëtimit të dijes në ciklin fillim. Në këto vite, së bashku kemi ndarë emocione të pashtërueshme, që dilin nga thellësia e shpirtit. Klasa jonë do të mbahet më nga ne si foleza jonë e dytë, dhe si një familje e dy. Dita e parë, që erdha në klasën tuaj, ndjeva mikpritjen e ngrohtë të shumë fëmijëve, dhe që prej asaj dite, filluan të më mbështesin për çdo veprim tim. Me kalimin e kohës, miqësia jonë u bë akoma më e ngushtë, saqë e konsiderojmë njëri tjetrin si motra e vëllezër, ku në krye qëndron nëna jonë e dytë, mësuesja jonë. Së bashku kemi ndarë momente nga jeta jonë dhe ja kemi kushtuar njëri tjetë. Të gjithë kemi punuar fort për të realizuar momente të veçanta dhe me styre kemi korur fitore. Mësuesi është sinqeriu, digjet për të ndryshuar të tjerve rrugën e dijes. Atë e tjilë keni qënë edhe ju, mësuesi donë. Jam krenari që arrita të njo dhe ndava 5 vite të jetësime me ju, me dashuri Ajla Aliaj. Faleminderit. Aleksandër Tashi. Përshëndetje të gjithëve. Unë e quam Aleksandër Tashi. Jam në klasën e 5-8 dhe studioj në shkollën Penelope Pirra. Mësuesja ime quhet Doni Kaçuçara. Edhe pse mua më pëlqen më shumë tatuar, mësuesja Dona. Të flasësh për rrugëtimin që nga klasa e parë dhe i në të pestën do të duheshin ditë të tëra. Rrugëtimi im për të fluturuar drejt dijes dhe suksesit ishte sa i bukur për edhe aq i vështirë. Dita e parë e shkollës ishte veçante, por edhe i sikletme, sepse po përballesha me një eksperiencë të re dhe të panjohur për mua. Kudo shikoja fëmijën me lule në duar dhe me lotë në sy, ashtu si edhe unë. Njohja ime me mësuesin ishte dashuri me shikim të parë. Fytyra e saj u ngjyllohej dhe e qeshur më krijonte besimin që më mungonte. Takimi me shokët dhe shoqet do e mbajmë gjatë në kujtesën time, sepse ndam momente të vështira dhe të lumtura së bashku. Këto 5 vite mora detyri dhe mësime të vlera për të ardhmen time. Me dashuri, Aleksandër Tashi. Faleminderit, Alesja Kaja. E dashur mësuese, të nderuar prindër dhe nxënës, kur hyra për herë të parë në klasën tonë, jam tjerë vajza më me fat në botë. Në momenti që u prezantova me shokët dhe shoqet, djeva ngrohtësinë që ata më dhuruan. Gjatë këtyre 5 viteve, ne kemi bërë aktivitete të ndryshme. Të gjithë kemi kontribuar për t'ja dalë mbanë. Së bashku kemi korrur vetëm sukses dhe fitore. Mësuese Dona, ju na mësua të shkruajmë, të lexojmë dhe gjithmonë të ecim përpara. Ne kemi ndarë me njëri tjetrin emocione që dilin nga thellësia e shpirtit.
Mësimet e tua janë të vlefshme, sepse pas tyre fshihet ardhmja jonë. Një ardhmë e ndritur nga ju mësuese tona. Ju jeni dhe keni qenë një nënë e dytë për ne. Me dashuri, Alesia Kaja. Vazhdojmë me Amela Brakën. E dashë mësuese, të nderuar prindër dhe nxënës. Unë quhem Amela Braka dhe jam në klasën e 5C. Tani, dua t'ju flas për rrugëtimin që kam bërë këto 5 vite. Data 11 shtator 2016 ishte data kur fillova klasën e parë. Të gjithë nxënësit parin me duar buqeta me lule. Hyra në klasë dhe ula në bankën e fundit. U njoha me shokët e mësuese. Koha kaloi dhe klasa e parë përfundoi. Me zi prisa të kthehesha në shkollë, pasi më pëlqejnë shumë librat. Filloi klasa e dytë. Sa e lumtur ndihesha. Ajo përfundoi me plot festa dhe veprimtari të ndryshme. Edhe klasa e tretë ishte po aq e bukur sa dhe klasa e dytë. Në klasën e katërt, një virus pushtoi botën, përfshir edhe vendin tonë. Ne u detyruam që ta zhvillonim mësimin online. Edhe pse ndodheshim në pandemi, mësuesja shpjegonte normalisht mësimin. Filloi klasa e pestë. Nuk filloj me aq shumë entuziazëm, pasi do të ndaheshim nga mësuese Dona, e cila ajo na fal dashuri çdo ditë. Por mësimet e saj nuk do t'i harrojmë kurrë, pasi ato janë shumë të vlefshme. Mësuese Dona, të falenderojmë për përkushtimin dhe dashurinë që më ke falë. Ju jeni si qiri që dritoni rrugën e dijes. Të dua shumë, me dashuri nga Mela. Faleminderit. Anjeza Saliaj. E dashur mësuese, të nderuar prindër, në datën 11 shtator filloi klasa e parë. Unë isha shumë emocionuar, pasi ishte era e parë që të shkoja në bankat e shkollës. Hyra në klasë dhe ula në bankën e tretën. Mësuesja filloi të prezantojë me ne. Zëri i saj i artë na përhumbi të gjithëve. Orët kaluan dhe ne u larguam. Ditët kalonin dhe unë afrova shumë mësuesen. Pa u kuptuar, klasa e parë përfundoi dhe mezi prisa të kthehesha në shkollë. Unë ndjeva shumë mungesën e shokëve, shoqeve dhe mësuesit. Por, vitet kaluan shumë shpejt. Tani, ne po përfundojmë klasën e 5-të dhe jemi shumë të trishtuar. Mësuese, ne të duam shumë, sa që nuk e dim si të falenderojmë për këtë mundim që ke bërë për ne. Këto momente do të mbetin gjithmonë në mendjen dhe në zemrën time. Faleminderit. Arsa Fisheku. E dashur mësuese tonë. Të dashur prindër dhe nxënës. Jam shumë e fat që pata në kraj një mësuese kaq të mirë. Keni qenë një mësuese e dashur për ne. Prandaj ju falenderoj shumë për gjithçka. Edhe në çastet ku ishim të mërzitur, ju na sillni humorin. Jam e sigurt se të gjithë fëmijët që do të merrni pas nesh, do t'i çoni drejt rrugës së suksesit, siç na çuat ne. Gjithashtu, mendoj se siç na edukuat ne, do të edukoni qindra fëmijë të tjerë. Mendoj se kam të drejt, kur them se ju kam si nën të dytë, sepse pothuajse na arritët. Ju jeni si qëriri, që digjet për të na dëshuar rrugën ton të dijes. E them me plot bindje që ju na keni dashur, edukuar dhe rritur, si kur të ishim fëmijët tuaj. Edhe si kur t'ju falenderoj, gjithë jetën nuk mjafton. Faleminderit që ekzistoni. Jam krenare për ju, me dashuri për mësuesen time Donikën, Arsa Fisheku. Faleminderit. Dario Voja. Përshëndetje, unë quhem Dari dhe do t'i tregoj rrugëtimin tim gjatë këtyre 5 viteve të mrekullueshme. E mbaj mend ditën e parë kur shkova në shkollë. Unë isha i ndrojtur, por më pas u miqësova me të gjithë. Klasa e parë kishte bukuritë e saj, ku mësova si të shkruaja të lexoja. Ajo që më kujtohet më shumë nga të gjitha është festa e abetares. Filloi klasa e dytë, unë isha pak i mërzitur pasi të shkoja në një shkollë tjetër. Por aty të gjithë shokët më mirëpritën dhe më bën të ndihesha më mirë. Së bashku ne kemi kaluar shumë mirë. E çdo ditë mësonim gjëra të reja. Çdo vit ka qenë i veçantë. Në klasë të tretë morëm një lëndë të re, që ishte anglishtja. E më pas, në klasën e 4, për herë të parë në Odesh të bëni mësimin online, për shkak të Covid në të mëdhjet. Këto vite kanë qenë mjaft të bukura dhe të gëzueshme për mua. Unë do t'i ruaj këto kujtime, sepse janë një pjesë e rëndësishme e fëmijërisë sime. Dana Mukaj.
Përshëndetje të gjithëve. Un jam Dea dhe po mbaroj klasën e 5-të. Tani do t'ju flas për rrugëtimin tim këto 5 vite. Fillova klasën e parë plot gëzim, zura shumë shokë e shoqe të reja. Ditët kaluan si sekonda dhe filloi klasa e 2-të. Të gjithë ishim të emocionuar. Klasën e 2-të na erdhi një mësuese e fizikulture e re, e cila organizoi për ne një festë të vogël. Ne u kënaqëm shumë atë ditë. Kështu kaloi edhe klasa e 2-të. Në klasën e 3-të, mësuesja na dhuroi nga një libër me përralla. Ky veprim na la disa mbresa kënaqësie. Përsëri ditët u dukën si sekonda që kalonin. Në klasën e 4-të, fatkeqësitë sapo filluan. Unë ndërrova shkollën, por fillova të mësohesha me shokët, shoqet e mësuesen e re. Më vonë filloi një pandemi dhe ne vazhduam mësimin online. Filloi klasa e 5-të. Nuk ishim të emocionuar, por të mërzitur, sepse do të ndaheshim nga mësuesja jonë, e cila bëri shumë gjëra që ne të ishim më të mirët. Të duam shumë mësuese Dona, me dashuri Dea. Faleminderit, Ervin Laska. Përshëndetje mësuese dhe ju prindër. 5 vite kaluan shpejt dhe rrugëtimi jonë me ju sa po përfundoj. Por dia që na ke dhënë do të na shoqërojë gjithë jetë. Ju jeni si një qiri që digjet për të na ndryshuar rrugën tonë. Ju më mësuat me durim e dashuri të shkruaj e të lexoj. Dhe ja ku jam sot, më i ditur dhe më i rritur. Ju më mësuat të duam dhe të respektoj me shokët e shoqet. Të luaj me të ndihmoj me njëri tjetrin. Faleminderit për durimin dhe dashurinë që na ke falur. Që nuk do t'i harroj më aktivitete dhe momentet e bukura që janë ngulitur në mendjen tonë. Faleminderit, Ervin Laska. Faleminderit, Fabio Driza. E dashur mësuese dhe dashur prinder, e sa shumë gjëra kemi kaluar së bashku, sa shpejt e kaluan 5 vite. Mësuesja jonë ishte gjëja më e bukur në këto 5 vite. Mësuesja Dona, e mrekullueshme, e bukur, e dashur, gjithmonë na ka qëndruar afër. Me shokët e shoqet kemi qëndruar shumë më mirë, nuk zgjeshim asnjëherë. Ata do të mbeten shokët më të mirë që do të kem ndonjëherë. Mësuesja Dona nuk na lejonte asnjëherë të grindeshim me asnjë. Nuk kujtohen shumë momente të bukura që kam kaluar. Nuk do e harroj asnjëherë kur mësuesja më përqafonte dhe më thëriste gjithmonë fabjut primit. Më pëlqen të dëgjoj gjëra të më thëriste ashtu. Më kujtohen momente të bënin festa. Festat më të bukura i organizonte vetëm mësuesja jonë. Unë isha gjithmonë DJ i klasës. Kalonin shumë mirë me shokët dhe shoqet. Dhe kjo vetëm falë mësuesës. Faleminderit mësuese Dona që na ke qëndruar afër tërë këto vite. Faleminderit që je kujdesur për ne dhe na ke mësuar shumë gjëra. Të më mungoshe shumë, të duan shumë mësuesja ime. Me dashuri Fabio. Faleminderit. When we hear your sudden call, when the world must come together as one. There are people dying, and it's time to lend a hand to life, the greatest gift of. Love's all we need. We are the world.
We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. Vazhdojmë për shkrimet. Gresiana Rakipi. Dashur mësuese, të dashur shoko e shoqe, dua t'ju tregoj rrugëtimin tim këto 5 vite. Ishte shtator dhe pas pak ditësh do të fillonte shkolla. Ndihesha shumë e emocionuar. Më kujtohet si sot ajo ditë kur unë hyra në portën e shkollës dhe u njoha me mësuesen e parë, shokët e shoqet. Mbaj mend se mësuesja na foli ëmbël dhe na drejtoi drejt një klase të vogël. Ditët kaluan. Unë rritesha, tash më ndodhesha në klasën e dytë. Klasa e dytë përfundoi plot festa, veprimtari, ekskursione. Në klasën e tretë disa nxënës të rinj u bashkuan klasës sonë. Ne i pritëm plot dashuri, sepse kështu ishim mësuar. Mësuesja na kishte edukuar dhe mësuar aq shumë sa ne ishim klasa më e rregullt. Klasa e katërt nuk ishte aq e lehtë për ne, pasi mësimin duhet ta zhvillonim në një shkollë tjetër. Ngjarjet e pakëndshme vazhduan, sepse sapo mësuam se të gjithë botën, po ashtu edhe vendi ynë ishin të pushtuar nga një pandemi, e cila do të detyronte mbylljen e çdo gjëje. Shkollat u mbyllën dhe ne ishim të detyruar ta zhvillonim mësimin online. Mësuesja na qëndronte pranë duke na shpjeguar çdo mësim, që në orët e para të mëngjesit e deri në orët e vona të mbrëmjes. Tani jemi në klasën e 5. Kjo klasë nuk filloi me aq shumë entuziazëm, sepse e dinim se ky do të ishte viti i fundit me mësuesen. Mësuesja jonë na ka mbështetur dhe qëndruar pranë. Falësaj, ne jemi fëmijë shembullor. Të dua shumë mësuese, me dashuri nga Gresiana. Faleminderit. Henry Ferko. Të dashur prinder, unë jam Henry. Rrugëtimi im ishte pak ndryshe nga i shokëve të mi. Unë e nisa ABC-n në një shkollë tjetër, deri në momentin që prinderit e mi kishin mësuar për një mësuese të veçantë. Ajo ishte mësuese Dona. Në ditën e parë, kur e takova, e ndjeva nga përqafimi që më dha që do të kisha të gjithë mbështetjen dhe dashurinë e saj për t'ja dalë mbane. Më kapi për dore dhe më mësoj çdo gjë ashtu si që dinte vetëm ajo. Jam i njohës mësueses time pa fund, gjithashtu prinderve të mi që bën zgjedhjen më të mirë për mua. Me dashuri, Henry Ferko. Faleminderit. Jurgen Kociu. Përshëndetje. E dashur mësuese, të dashur shokë dhe shoqe, të dashur prinder, unë jam Jurgeni dhe tani do t'u flas për rrugëtimin tim në këto 5 vite shkolle. Kur shkova në klasën e parë, njoha mësuesin time të parë, shokët e mi të parë, klasën time të parë ku kam kaluar vitet më të bukura të arsimit. 5 vjeçar, mbresat që më kam mbetur janë ekskursionet. Një nga ata është ekskursioni në Krujë, ku atje kemi mësuar më shumë për luftën e popullit shqiptar kundër pushtuesve turq. Për heroin ton kombëtar Gjergj Kastriot Skënderbeun. Në festën e organizuar për vitin e ri, ne shkëmbyem librat me njëri tjetrin. Por pa mësuesen tonë, asnjëra nga këto veprimtari nuk do të ishte zhvilluar aq bukur. Mësuesja është një prind i dytë, ndaj duani dhe respektoni. Me dashuri, Jurgeni. Faleminderit. Juana Jaupaj. E nderuar mësuese, të nderuar prinder dhe nxënës, edhe pak ditën andajnë nga një rrugëtim i mrekullueshëm, rrugëtimi i dijes. Ky rrugëtim na mësoi shumë gjëra, na bëri më të ditur dhe na përgatiti për jetën tonë. Gjatë kalimit të kohës dhe qëndrimit tim në klasën tuaj, ju jeni bërë si një familje e dytë për mua. Së bashku kemi ndarë emocionet të mëlla që kemi ndjerë në shpirt. Megjithëse erdha në klasën e tretë në shkollën tuaj, miqësia e shokëve, shoqeve dhe mësueses nuk mungoi kurrë. Ju më mbështetët gjithmonë. Më keni bërë të ndihem si në familjen time, por më shumë pistare, me shumë motra dhe vëllezër dhe në krye me një nënë të mrekullueshme, me nënën që na drejtoi akoma më shumë në rrugën e dijes. Gjatë këtyre viteve në klasën tuaj ka mësuar shumë gjëra të reja. Kemi bërë edhe shumë aktivitete që kemi realizuar së bashku. Kryesoria janë në detyrat që na kanë shoqëruar çdo ditë, duke na mësuar sa më shumë gjëra rreth gjuhës shqipe, matematikës, dituristë dhe lëndëve të tjera mësimore. Faleminderimet më të veçanta shkojnë për mësuesin time Donika,
Ju më mësuat si të jem një vajzë e sukseshme, prandaj ju do të jeni furnizimi im për të patur suksesit të mëtejshme në jetën time. Ju mësuese mi bëtë gjërat e vështira shumë të leta, vlera juaj dhe pesha e qedit nuk mate kurë. Ju falenderoj shumë të gjithëve dhe mësuese më të mirë në botë. Ju faleminderit, Juana Jopaj. Falenderit. Lady Gjushja. E dashur mësuesja ime, të dashur shok e shoqe, me fjalët e mia duhet të rikujtoj atë moment që kurse e haroj. Isha shumë i vogël kur pata kuptuar se do të shkoja në shkollë. Do të mësoja të shkruaja e të lexoja nga mësuesja. Dhe shpesh mendoja se si do të dukej mësuesja ime e parë. Dhe më në fund, në moshën 7 vjeç, arriti dhe ajo dita e shumë pritur. Shkova me mamin tim në shkollë, që shumë herë më pati folur për shkollën. Atje kishte shumë nxënës. Në duar mbanin buqeta me lule. Pa pritur dëgjova një zë të ëmbël. Unë jam mësuesja juaj e parë. Na përqafoi të gjithëve, na buzëqeshi ëmbël dhe na tha mirë se erdhën xhancit e mi. Çdo ditë, çdo javë kalonte, ne mësuam alfabetin ton, të shkruanim e të lexonim. Çdo vit kalonte dhe ne bëheshim më të ditur. Dhe kjo është merita e mësuesës sonë, që asnjëherë nuk ndjeu lodhje për të qenë ne më të mirët. Unë jam i bindur se fal mësueses jemi këtu ku jemi. Me dashuri Kleidi. Faleminderit. Levis Ollaku. Përshëndetje të gjithëve. Unë quhem Klevis dhe do t'ju tregoj pak për rrugëtimin tim në këto 5 vite. Ishte dita e parë e shkollës. Sapo futa në oborrin e shkollës pa shoqet dhe shokët e mi të rinj. Në fillim isha shumë i ndrojtur. Nuk flisja shumë me shokët. Kështu isha edhe në klasën e dytë. Kur shkova në klasën e tretë, unë gjallërova më shumë në klasë. Me shokët shoqërohesha çdo ditë. Në klasën e katërt nuk është ndryshova. Kur filloi pandemia, të gjitha bizneset, institucionet dhe shkollat u mbyllën. Kështu që mësimi u bë online. Mësimi online ishte ashtu si ai në shkollë, sepse mësuesja i shpjegonte mësimet me z, video, figura e të tjerë. Në klasën e 5, në të cilën ndodhem tani, unë jam shumë i trishtuar. Arsyeja është sepse do të ndahemi nga mësuesja jonë. Mua do të më mungoj mësuesja sepse kemi kaluar 5 vjet. Gjatë këtij rrugëtimi unë mësova shumë gjëra të reja. Zora shok të rinj kalova edhe shumë eksperienca. Për mua këto 5 vite kanë qenë të mrekullueshme. Me dashuri Klevisi. Faleminderit. Kristi Gjoni. Dashur mësuese, të nderuar shokë dhe shoqe, unë jam Kristi Gjoni dhe tani do ju tregoj pak për rrugëtimin tim në këto 5 vite. Në klasën e parë unë u njoha me shokët e rinj dhe me mësuesen e re. Mësuesja ishte e qeshur dhe e dashur. Ajo na mësoi të shkruajmë dhe të lexojmë. Më pëlqeu shumë klasa e parë. Filloi klasa e dytë. Na erdhi edhe një shoqe e re që quaj Brisilda. Ne u njoha me të dhe mësuesja na tregoi se vinte nga një shkollë tjetër. Mua më lanë mbresa ekskursionet që bëmë me mësuesen. Në klasën e tretë, erdi Juana, ajo ishte nxënësja më e mirë. Për shtypjat e kjo klasë ishte se që nga klasa e parë e deri më tani, na kanë ardhur vetëm nxënës të rinj. Në klasën e katërt erdi Deana. Ne bëmë disa muaj shkollë sepse ishte pandemia dhe të gjithë pjesën tjetër të mësimit e bëmë online. Në klasën e 5-të, mësuesja na mësonte për testin përfundimtar. Ajo na këshillonte që të mësonim shumë fal punës sonë dhe të mësueses, ne mbaruam testin me sukses. Të dua shumë mësuesja ime, nga Kristi Gjoni. Faleminderit. Median Çelaj. E dashur mësuese, të dashur nxënës dhe të nderuar prindër. Sot, unë do t'ju tregoj rrugëtimin tim në këto 5 vite të mrekueshme. Historia fillon që në klasën e parë. Ditën e parë të shkollës kisha emocione, por edhe turp. U takua me mësuesen tonë të parë. Mësuesa jonë e parë ishte një mësuese shumë e mirë. Ditën tjetër, ndodhi një incident. U shpëngula në një klasë tjetër. Për shëndetje Nidi, unë jam mësuese Dona. Duke filluar që sot, unë do të jem mësuesja jote, më tha ajo me një zë të ëmbël.
Ditët kalonin shumë shpejtë, edhe erdi 7 marsi. Mësuesja jonë, si gjithmonë, ishte e lumtur. Ajo ishte një nga ditët që nuk do të haroja kurrë. Pjesa tjetër e klasës së parë kaloi duke mësuar dhe duke bërë aktivitete të ndryshme. Në klasën e dytë, unë njoha me shoqen time të re Brisilten. Klasa e dytë kaloi duke bërë aktivitete dhe ekskursione. Në klasën e tretë, unë njoha me Henrin dhe Johanën. Ditët kalonin shumë shpejtë dhe erdi 7 marsi. Në atë ditë, ne kërcyem dhe kënduam. Ditët kalonin shumë shpejtë dhe erdi klasë e 4. Në klasën e 4, shkoha jonë duhe ndërtuar dhe ne u shmëngula në shkohën e muzikës. Por, më pas në të ditë shka më e keqa. Një virus po pushton të botën, madje edhe vendin tonë. Më pas, erdi klasa e 5. Ditët po kalojnë shumë shpejt, por unë nuk mund t'i harojë aktivitetet, ekskursionet dhe veprimtarit e ndryshme që kam bërë me mësuesin time. Të dua shumë mësuesja ime, me dashuri Nidi. Faleminderit. Valmira Canaj. E dashur mësuese, të dashur prindër dhe ju shok, dua t'ju them se rrugëtimi im në këto 5 vite ka qenë një mrekullueshëm, që kur kam ardhur në klasë të parë, ju shokët dhe shoqet e mi më keni mbështetur dhe më keni ndihmuar për detyrat, ndërsa ti mësuesja ime, je kujdesur për ne si të na kishe si fëmijët e tu, prandaj ti je për ne një nënë e dytë, me shumë dashuri Valmira Canaj. Faleminderit, Jamel Zoto. Përshëndetje të gjithëve. Mësuese, këto fjalë ju a dedikoj juve. Mua dhe shokëve në mësove me këshillat e mirat, të cilat kur nuk do t'i harojmë. Ti je më e mira në botë. Në klasë jemi si një familje. Jam krenar që kam një mësuese si ti. Të dua për mas, ju do t'jeni gjithmonë në zemrën time. Me dashuri, Jameli. Bravo. Faleminderit. Oh,
gjithat kanë përgatitur një surprizë për njëri tjetrin. Por çfarë kanë shkruar në kartolina? Le t'i zbulojmë së bashku. E dashur mësuese, shtatori erdhi dhe shkolla filloi. Mësuesit të rrisnin emrat e nxënësve dhe me radhë futeshin në klasat përkatëse. Të gjithë ulën për herë të parë në bankat shkollore. Sa emocione! Ju fillua të prezantoheshit. Për një moment u përhuma në sy tuaj, sepse ju flisnin me shumë dashuri. Orët kaluan dhe ne po largoheshim për në shtëpi. Pa pritur, doja juaj prek udhën time, dhe zemra ime u mbush me siguri. Ju përqafova dhe u largova. Ditët kalonin dhe unë ndjeja veten më të sigurt pranë jush. Çdo gjë kalonte shumë shpejt. Pa kuptuar, klasa e parë përfundoi dhe mezi prisje që shkolla të fillonte përsëri. Por vitet rrodhën si ujë. Ne tashmë jemi në përfundim të klasës së pestë. Kjo më tishton shumë, pasi nuk do të jem më pranë jush. Do të më mungoj momentet kur ju më prisnit të porta e shkollës dhe më shoqëronit për në klasë. Mësuese, dua t'ju falenderoj nga zemra për këto 5 vite për kushtim, mësimdhënie, por mbi të gjitha për dashurinë që më ke falur çdo ditë. Ti ke vendin më të veçantë në zemrën time. Gjithashtu, dua të kërkoj falje, sepse e di që do të prekin fjalët e mia, por e ndi nga shpirti dhe doja të të shprehaj me njohjen time për ju. Një gjë të siguroj, mësuese, edhe kur të filloj klasa 6, përqafimi im i parë do të jetë për ju. Nga dashuri, nga mila jote e vogël. Faleminderit. E dashur Juana, shoqëria jonë nisi në ditën e parë kur erdhe në klasën tonë. Që prej asaj dite, ne jemi bërë shoqe të mira, dhe me kalimin e kohës, kemi kuptuar që shoqëria është gjithçka për njeriu. Gjatë këtyre 3 viteve, ne së bashku kemi ndarë emocione me njëra tjetrën. Jemi grindur dhe shumë herë pajtuar. Por çdo zënë të tonën, ne kemi kuptuar diçka më shumë për njëra tjetrën. Ti ke një vend të veçantë në zemrën time që nuk do të mbyllet kurrë. Të dua shumë, Ajla Aliaj. E dashur Deana, këto fjalë t'i dedikoj ty. Ti je një prej motrave të mia, por edhe shoqja ime e ngushtë. Tek ti kam gjetur mbështetje në momentet e mia të këqija. Edhe kur humblim në basketbol, ti më thoje të mos mërzitesha. Më kthej lumturinë kur isha e mërzitur. Asa do të doja të kisha motër, por ç'ti bësh fati që është kështu. Por dije se do të jesh në zemrën time përgjithmonë. Kohët e fundit të thërrisja BF, që do të thot best friend. Të dua shumë Dea, me dashuri për Dean, shoqen ti me të ngusht nga Arsa. Shoqja ime e dashur Ajla, nuk e di se çfarë të them. Për ty, fjalët mbarojnë në kurrë. Me ty kam kënaqësinë që të jemi shoqe si motra. Të falenderoj që je pjesë e jetës time. Dua të jesh e pandashme nga unë. Të uroj suksese të mëtejshme në rrugëtimin drejt dijes. Për Ajla Aliaj nga Juana Jaupaj. E dashur mësuese, mësimet e tua janë shumë të vlefshme, sepse pas atyre mësimeve fshihet një ardhmë e ndritur, e ardhmja jon, nga dituria që na dhe neve, me dashuri nga Gresiana Rakipi. E dashur mësuese Dona, dashuria nga ju nuk më ka munguar kurrë. Ju më keni edukuar dhe mësuar si të jem një vajzë me edukate. Jam ndjerë si në familje, por me më shumë motra e vëllezër. Aty që ndrojnë edhe ju, që për ne jeni bërë si një nënë e dytë.
Unë të falenderoj pa mas mësuese Dona për këtë mundim që ke bërë. Me shumë dashuria Njeza. Falenderoj. E dashur Arsa, këtë poezi ta dedikoj ty, shoqja ime. Kam një shoqe shumë të bukur dhe gjithmonë qëndron e lumtur. Për të qeshur më bën gjithmonë, se kështu është shoqëria jonë. Pa Arsën nuk shtuhet dita, pa njëra tjetrën s'na e cerrita. Në shkollë një ditë kur ajo mungon, rrisje e hutuar e mendja më fluturon. Si motor e kam, si motor e konsideroj, jetën time pa të, kur s'mund ta imagjinoj, kur jam e mërzitur ajo më lumturon, dua t'i them faleminderit që ekziston. Shumë bukur. Mësuese e dashur, mësimet e tua janë shumë të vlefshme, sepse pas atyre mësimeve shihet e ardhmja jonë, një ardhmë e nderitur nga ti mësuese. Mësuesja më e mirë në botë je vetëm ti. Me dashuri, Fabio. Faleminderit. E dashur mësuese, të uroj gjithë të mirat e kësaj bote. Uroj që dhe jeta juaj të jetë e bukur dhe e buzëqeshur si kurse ju. Jemi me fat që kemi pranë një njeri me vlera dhe ideale të larta. Ju jeni dhe do të mbeteni gjithmonë në zemra tona. Faleminderit për gjithçka që ke bërë për ne. Të duam shumë, me dashuri Alesia. Faleminderit. I dashur Fabio, je shoku im më i mirë që nga klasa e parë. Të uroj suksese të mëtejshme. Për shokun tim Fabio nga Ervini, for my best friend. Bravo. Mësuese e dashur, të falenderoj, sa do të jetë jeta, s'do të harroj. Mësuese Dona, shpresoj që shpejt të vi ajo ditë, që ti të krenoj që jam gjënësi, me dashuri Aleksandre Tashi. Bravo. Dashur Sani, në këto 3 vite ne kemi njohur më shumë njëri tjetrin, kemi kaluar plot sfida, argëtime në rrugëtimin ton. Por ende nuk i kam provuar gatimet e tua, po pres, me dashuri nga shoku i jot i ngushtë Henry Ferko. Bravo! I dashë shoku im Henry, të falenderoj që u bërë pjesë e jetës time. Këto vite ishe shoku im më i mirë dhe shpresoj të arruaj më këtë miqësi. Të uroj suksese të mëtejshme në rrugëtimin tënd të dijet. Me dashuri Sani. Bravo. Juana. E dashur mësuese Donika, ju jam mirënjohëse për kontributin tuaj si mësuese, sepse shkolla është vendi ku e ardhmja hedh rrënjë. Falë pasionit, fisnikërisë dhe dashurisë për mes punës së pandalur dhe të vërtetës për botëshme që kultivoni, dijen, më mësuat si të jem një dhënëse e sukseshme. Për mua do të jeni një frumëzim i një mësuese ideale e ju falenderoj. Sa të jita jeta, s'do të harroj. Shpresoj që të vijë ajo ditë, të krenosh që isha nxënësja juaj. Me shumë dashuri, nxënësja juaj, Juana Jaupaj.
Edhe mësuesja ka përgatitur një surprizë të vogël për ju, por të bukur dhe shumë kuptim plot, që do ta keni kujtim gjithë jetën. Ftojmë drejtoreshën e shkollës. Certifikat i penzon se sajda Aliaj për një performans të shkëqyre në shfaqin e aftësive, derave dhe qëndrimeve qytetare. I jepet nxënëses Joanna Jaupaj për një performans të shkëqyre në shfaqin e aftësive, derave dhe qëndrimeve qytetare. Nxënëse Samela Braka për një performancë të shkëlqyer në shfaqjen e aftësive, vlerave dhe qëndrimeve qytetare. I jepet nxënës Kristiana Rakipi për një performancë të shkëlqyer në shfaqjen e aftësive, vlerave dhe qëndrimeve qytetare. Kam dëshirë dhe nga ju prindër të vini të dëshpërdani certifikata. Kam kënaqësi të kuptoj. Aleksandër Tashi për një performancë të shkëlqyer në shfaqjen e aftësive, vlerave dhe qëndrimeve qytetare. جاني بشار بالخبيه وقال لي على ليبيا يبت نزنسيت نيديان جيلاي për një performancë të shkëlqyer në shfaqjen e aftësive, vlerave dhe qëndrimeve qytetare. Përshëndetje të gjithëve. Nxënës, prindër dhe ti mësuese Donika Çuçalla. Të falenderoj pa mas për Anjezën Salije që ke qenë një nënë e dytë, sepse ajo ka qenë një fëmijë i mbyllur në vete. Faleminderit shumë. Certifikati i jepet nxënësit Fabio Driza për një performancë të shkëlqyer në shfaqjen e aftësive, vlerave dhe qëndrimeve qytetare. Mësuese Donika Çuçalla. Suksese. Jepet nxënëses Anjeza Salijaj për një performancë të shkëlqyer në shfaqjen e aftësive, vlerave dhe qëndrimeve qytetare. Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje mësuesës së palodhur, suksese të mëtejshme juve edhe të gjithë nxënësve që sot janë bërë shumë të bukur bashkë me mësuesën. Kjo certifikat i jepet nxënëses Alesia Kaja për një performancë të shkëlqyer në shfaqjen e aftësive, vlerave dhe qëndrimeve qytetare. Suksese zemë. Alo. Përshëndetje,
Kjo certifikat jepet nxënësës Valmira Canaj për një performancë të shkëlqyer në shfaqjen e aftësive të vlerave dhe qëndrimeve qytetare. Përshëndetjen, kjo certifikat jepet Klevis Sollakut për një performancë të shkëlqyer në shfaqjen e aftësive dhe vlerave qytetare nga mësuesja më e mirë Dona Çuçalla. Përshëndetje. Kjo certifikat i jepet nxënësit Ervin Laska për një performancë të shkëlqyer në shfaqjen e aftësive, vlerave dhe qëndrimeve qytetare. Vazhdojmë me Jurgen Kociun për një performancë të shkëlqyer në shfaqjen e aftësive dhe vlerave dhe qëndrimeve qytetare. Alors on danse. Përshëndetje, kjo certifikat i jepet nxënësit Dai Rovoja për një performancë të shkëlqyer në shfaqjen e aftësive, vlerave dhe qëndrimit qytetar nga mësuesja Donika Çuçalla. Përshëndetje. Kjo certifikat i jepet nxënësit Jamel Xhoto për një performancë të shkëlqyer në shfaqjen e aftësive, vlerave dhe qëndrimeve qytetare. Mësuesja kujdestare Donika Çuçalla. Kjo certifikat i jepet nxënësit Henry Perko për një performancë të shkëlqyer në shfaqjen e aftësive, vlerave dhe qëndrimeve qytetare. Kjo i jepet nxënësit Klevis Klejdi Gjyshja për një performancë të shkëlqyer në shfaqjen e aftësive, vlerave dhe qëndrimeve të qytetit. I'm alive.
Momenti shumë pritur. Le të fluturojmë së bashku në rrugëtimin e gjatë dhe të bukur të dijes dhe t'i urojmë njëri tjetrit paqin vetëm suksese. Një, dy, fluturojmë tullumbacet! Lo
adrojnë po grushet në reshtë të herë Një tjel, një jet, një kamer të fësi Me dashurin e madhe si dhe Që rritet në qjeli pare